Qytetarët e Vorës, Kamzës dhe Elbasani do të votojnë në mënyrë elektronike në zgjedhjet vendore të 14 majit. Vota e tyre do të numërohet po në mënyrë elektronike dhe rezultati do të dalë në një kohë më të shpejt pas mbylljes së orarit zyrtar të votimit. Për të folur më shumë rreth këtij procesi, do të kemi në komunikim të drejtë për drejtë nën komisioneren shtetërore të zgjedhjeve, zonjën Lalba Pelingu. Zonja Pelingu, faleminderit shumë për kohën tuaj në Euronews Albania. Faleminderit për ftesën. Nuk është era e parë në fakt që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve aplikon votimin dhe numrimin elektronik. Është hera e tretë, fillimisht në zgjedhjet parlamentare të 25 prillit, më pas në ato të pjesëshme të 6 marsit dhe në 14 maj tre bashki do të votojnë në mënyrë elektronike. Fillimisht do doja t'ju pyesja pse janë zgjedhur këto tre bashki. Vora ka votuar edhe në dy zgjedhjet e tjera, por sa i përket Elbasanit edhe Kamzës. Në fakt, kërkesa e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për zgjerimin e këtij projekti tashmë të rezultuar i suksesshëm ka qenë për 6 bashki. Nga qeveria shqiptare është miratuar fondi prej 800 milion lekësh, rreth 7.4 milion dollar, fondi cili lejon prokurimin apo si thua blerjen e një numri të caktuar pajisjesh që shkojnë rreth 740 diçka e tillë pajisje. Dhe kjo ka kushtëzuar si thua edhe përzgjedhjen e bashkive në cilat do të implementohet, bazuar në numrin e qendrave të votimit që këto bashki kanë. Duke pasur parasysh që Elbasani sipas ekstraktit të tretë të drejtorisë përgjithshme të gjendjes civile dhe besoj deri në listën përfundimtare të zgjedhjeve nuk do të ketë një ndryshim thelbësor. Ka 223 qendra votimi, Kamza 133 qendra votimi dhe Vora 44 qendra votimi, pra rreth 440 qendra votimi gjithsej. Më falë, 400 qendra votimi gjithse, duke pas parasysh gjithashtu që në shumicën e qendrave të votimi do tjetë e nevojshme prania e dy pajisjeve, dhe vetëm në ato qendra votimi që kam, në, po themi pak më shumë se numri minimal i zgjedhjeve 300-400 do të operohet në vetëm një pajisje. Kjo ka kushtëzuar edhe për zgjedhjen e këtyre bashkive, pra ato të Elbasanit dhe Kamzës, përveç Vorës, ku siç e thatë është implementuar në zgjedhjet e pjeshme të 6 marsit. Ju thatë në fakt se Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka propozuar që të jenë 6 bashki, por 3 prej tyre janë skualifikuar për shkak të buxhetit nga ana e qeverisë. Mund të na thoni se cilat kanë qenë tre bashkitë të cilat janë propozuar, por nuk është miratuar të paktën për këto zgjedhje? Në fakt, konkretisht nuk është se mund të jap një përgjigje, po synimi ka qenë i Durrësit, me sa jam e informuar, dhe gjithsesi bashki të mëdhaja, pra ku të kishte një situash edhe leci në implementimin e bashkit të mëdhaja dhe situash me një lehtësi si nga pikpamja e infrastrukturës, logjistikës e tjera për implementimin, pra ky ka qenë parimi, por që siç pra e tham, zgjedhja është kufizuar vetëm në këto tre bashki. Po. Në fakt duhet të thënë diçka që siç e thash janë 400 bashki, duke pasur parasysh që totali i qendrave të votimit në të gjithë Shqipërinë është rreth 5200, pra 5199 ka qenë në zgjedhjet e 25 prillit 2021 dhe pak a shumë i njëjti numër qendrash votimi pritet të kemi edhe në zgjedhjet e ardhshme. E kuptojmë që kemi të bëjmë me një zgjerim që po prap apo me një implementim të kësaj teknologjie në më pak se 1/10 e qendrave të votimit në të gjithë Shqipërinë. Gjithsesi është lajm i mirë sepse nga 44 qendra votimi ku implementuan në zgjedhjet e 6 marsit apo 32 qendra votimi në zgjedhjet e 25 prillit në 110, 400 qendra votimi është gjithsesi një zgjerim i rëndësishëm thelbësor. Por duke pasur parasysh benefitet e kësaj teknologjie në integritetin më tepër të procesit zgjedhor, në shmangin e shumë problematikave të kaherëshme historike në procesin e numrimit, do të ishte apo situash do të ishte më e udhët që
brenda këtyre dy viteve të kishte pas një zgjerim të kësaj të këtij projekti, i cili ka rezultuar i suksesshëm në një shkallë më të gjerë vendi. Megjithatë, presim që në zgjedhjet e ardhshme, po themi ato të parlamentare të ketë një zgjerim të mëtejshëm. Në këndvështrimin tuaj mungon vullneti politik për ta shtrirë atë në më shumë bashki, siç edhe u shprehat? Kam përshtypjen që është më tepër problemi i natyrës financiare. Pastaj diskutime se si bëhet përzgjedhja e shpërndarjes së fondeve nga qeveria, ky është një diskutim për cilin mund të flasim gjithë ditën, por që ky ka qenë justifikimi për akordimin e kësaj vlere. Në raport me kërkesën e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve që siç e thash ka qenë për 6 bashki. Në djenin tuaj ka patur kundështime nga partitë politike sa i takon këtyre tre bashkive apo kanë qenë të dakordsuara të gjitha palët si pozita dhe opozita? Në fakt Komisioneri Qendror i Zgjedhjeve kompetenca e cilit është çështja në fjalë, ka vepruar gjithmonë duke i paraprirë vendimarrjes dhe vendimarrjeve të këtyre të kësaj natyre me konsultimin paraprak të forcave politike. Duhet thënë që si përdorimi i kësaj teknologjie në zgjedhjet 25 prill dhe ashtu edhe 6 marsit është përshëndetur nga forcat politike ose më së paku nuk kanë pasur kontestime. Kanë kuptuar edhe ata që procesi për si është realizuar nuk ka pas vend, nuk është krijuar vend për lindje dyshimesh, manipulimesh etj etj. Dhe kanë qenë edhe ata si thua në zotrim të një vullneti për zgjerimin e kësaj teknologjie. Dalemi pak tek post procesi i votimit elektronik, pra edhe tek numërimi, pas sa orësh do të jeti mundur, do të kenë mundësi qytetarët e Kamzës, të Vorës dhe ata të Elbasanit të njihen me kryetarin e ri të bashkisë. Nga momenti që Komisioni i Qendrës së Votimit merr vendimin për mbylljen e procesit të votimit në ato qendra, menjëherë operohet me nxjerrjen e rezultatit nga çdo pajisje. Dhe në rast se do kemi një qendër votimi me dy pajisje, do duhet konsolidimi i dyre të dhëna, pra do mblidhet shumatorja pra e rezultateve të dy pajisjeve dhe këto do të përcillen në menjëherë në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për të pasur atë çfarë është rezultati paraprak i zgjedhjeve, pra potencialisht po themi brenda 30 minutave maksimumi një ore shqiptarët apo zgjedhësit e këtyre bashkive mund të informohen për rezultatin në këto bashki. Si që përmenda edhe në fillim të bisedës, votimi dhe numërimi elektronik është përdorur dhe në dy zgjedhjet e kaluara. Mund të na thoni se cilat kanë qenë vështirësit që ju keni hasur në terren, që ndoshta janë edhe një mësim dhe një praktike mirë për këto zgjedhje? Në fakt, lidhur me votimin elektronik, problematika që shtrohej paraprakisht, pra para se të implementohej, ishte nëse zgjedhësit do të mundeshin që ta përdornin pa problem të pajisje. Dhe është parë që si në njësin 10 në zgjedhjen 25 prillit, ashtu edhe në Vorë, nuk pati vështirësi i që rastet veçanta të zgjedhësve të një farë moshe, pra nuk pati vështirësi që të situash të cënonin thelbësisht ushtrimin e të drejtës së votës. Për këtë arsye, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve pati marrë masat të tilla do të merren edhe për këto zgjedhje për t'i dhënë mundësi zgjedhësve të këtyre bashkive që të familiarizohen paraprakisht me përdorimin e kësaj teknologjie, duke vendosur në bashkitë këtyre në bashkitë ku do të implementohet pajisje të ngjashme me pajisjen që do të përdoret dhe kush ka mundësi shkon dhe e provon paraprakisht. Duhet të thënë që është një përdorim bazik, pra nuk e vështirëson fizik materialisht ushtrimin e të drejtës së votës dhe gjithashtu duhet kemi parasysh që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka bënë në dispozicion një operator i cili përveç se do të merret me pjesën teknike, pra vënien në përdorim pajisjes dhe sigurimin e vazhdimësisë së funksionalitetit gjatë gjithë ditës së zgjedhjeve, do të jetë aty edhe për të asistuar zgjedhësin gjithë një pacënuar fshehtësinë e votës për përdorimin e kësaj pajisje.
Në rastin në fjalë, meqense kemi edhe një zgjerim, duhet të thënë që një sfidë e radhës për duke qenë që kemi të bëjmë një zgjerim jo të vogël, sfida e radhës sikundër është edhe për identifikimin elektronik është edhe rekrutimi i këtyre operatorëve, pra të cilët nëse për pajisjet e identifikimit elektronik nuk kërkohet që të kenë një formim të veçantë lidhur me teknologjinë, pra që të jenë detyrimisht inxhinier IT e kështu me radhë, në rastin e votimit e këtyre pajisjeve, pra të votimit dhe numrimit elektronik, kërkohen operator, do të kërkohen operator të cilët kanë një shkallë njohje mbi mesataren për përdorimin. Në fakt, jo për funksionalitetin, po se sa për situash asemblimin e pajisjes para dhe pas ditës hapjes dhe mbylljes së procesit të votimit. Zonja Pelingu, kur do të jetë mundur implementimi i votimit dhe numrimit elektronik në të gjithë vendin? A e shihni në një kohë të afërt këtë? Unë uroj shumë që, si që dhash, për ato benefite që ofron, dhe që janë provuar në fakt që i ofron, dhe besoj bjen qitë dakord edhe aktorët politikë, si që dhash, nuk kam pasur objekcione për kundrazi. Uroj shumë që për zgjedhjet e ardhshme, zgjedhjet parlamentare, pra të arrijet që shtrirja të jetë në 100%. Sepse në fund të fundit një projekt pilot nuk është qëllim vetvete që të dakordsohet, pra palët kur janë dakord për pilotimin e këtij projekti, nuk është qëllim vetvete që bësh një projekt pilot, por nëse ky projekt pilot rezulton në suksesshëm, duhet të zgjerohet në shkallën më të gjerë të mundshme. Që uroj shumë që për zgjedhjet e ardhshme me pak vullnet pozitiv nga politika dhe nga vendimarrës si qeveria, pra të arrijet implementimin në çdo qendër votimi. Ndërkohë, identifikimin biometrik a mund ta konsiderojmë një sukses të plot pasi është zhvilluar në të gjithë vendin në dy palë zgjedhje? Identifikimi elektronik tashmë mund të konsiderohet, pra si me zgjedhjet e parlamentare ashtu dhe ato pjesëme mund të konsiderohet një sukses, përveç problematikave që në raport me vështirësinë dhe me sfidat e mëdha që kishte ky projekt kishte, pati si thua imperfeksione për sa i takon mbulimit të çdo qendre votimi me operator apo probleme në lidhje me përdorimin nga operatori në qendrat caktuara, që për cilat Komisioni Qendror i Zgjedhjeve duke mësuar nga këto problematika ka marrë masa dhe një përmirësim i ndjeshëm u pa në zgjedhjet e 6 marsit dhe pritet që dhe në zgjedhjet e ardhshme të përmirësohemi, pra aty ku ne si thua kemi çaluar, të përmirësohemi në përdorimin e kësaj teknologjie. Zonja Pelingu, mund ta përfundoni? Jo, dua të theksoj edhe një sfidë të fundit për sa i takon identifikimit elektronik, duke qenë që është detyrim dhe nuk ka zgjedhje, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është detyrim që të përdoret në çdo qendër votimi. Sfide e radhës po prap ngelet mbulimi çdo qendër votimi me operator, duke pasur parasysh që si thua ka një largim masiv të sidomos të rinjve dhe për zonat të caktuara kjo është shumë e ndjeshme. U pa në zgjedhjet e 6 marsit, ne e kuptuam në zgjedhjet e 6 marsit ku operatorët të cilët i kontaktuam, sepse ishte në të mirën e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve që të t'i drejtoje operatorëve që tashmë e kishin përvojën, dhe rezultonte jo pak herë që të mos ishin në Shqipëri. Dhe për zonat caktuara, si Dropulli po them, Finiqi, Selenica, zonat veriore, e kemi një informacion para prak, pra si thua boshatisjen nga të rinjtë të këtyre vendeve. Dhe ky do të jetë kampri, ky do të jetë një problem apo një sfidë për Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Zonja Pelingu, unë ju falenderoj shumë për gjithë bisedën, shpjegimet tuaja dhe kohën. Ju falenderoj dhe unë juve.